Zotëroni një biznes dhe ju duhet zgjidhje për subjektin tuaj? Sot jo vetëm që ju prezantojmë lehtësuesin e punëve në biznes, por ju tregojmë edhe se si Baraku Event gjeti zgjidhjen për subjektin e tij. Baraku Event ndodhet pranë rrugës së Kavajës. Ky restorant vjen si rezultat i një përvoje 20 vjeçare. Me ambientet e reja, catering dhe parking për të gjithë klientët, e bën këtë restorant një opsion shumë të mirë. Por, për çfarë kishte nevojë Baraku Event? Kërkesa kryesore e klientit ishte kursimi i kohës dhe kryerja e punëve në mënyrë sa më efikase. Dhe e them me siguri që ne arritëm ta realizojmë këtë dëshirë të klientit. Së pari, i ofruam një program fiskalizimi shumë efikas. Me programin Elif, jo vetëm që i presin fatura shumë shpejt, por thjeshtësia në përdorim e bën atë të përshtatshëm për të gjithë klientët. Së dyti, ia shfaqëm menun ditore në program. Dhe nuk mbaron me kaq. Ne i kemi premtuar suport teknik në çdo kohë dhe falas. Baraku Event zgjodhi Elifin si një kompani serioze për programet e saj të lehta, për seriozitetin që ajo tregon dhe për asistencën falas. Jepini programin e duhur biznesit dhe ekonomistit tuaj. Për më shumë klikoni Get Offer ose telefononi numrin e mëposhtëm për të marrë një prezantim të plotë të programit.